përket konfliktit në Lindjen e Mesme, pra mendoni se ky tashmë është një incident i izoluar apo sinjali se konflikti mes Iranit dhe Izraelit po hyn ndoshta në një fazë shumë më të rrezikshme tashmë? Absolutisht, e nderuar, duke pas parasysh dinamikat e zhvillimit të konfliktit, nuk mund ta quash të izoluar, po është në vazhdën e asaj fushate të nisur, po që kulmon me një ndryshim në kuptimin pas asgjësimit të liderit të regjimit dhe zgjedhjes së liderit të ri. Kuptohet, luftimet vazhdojnë, por janë futur në dinamikat e veta të paparashikueshme në kuptimin e goditjeve dhe kundër reagim, si për të treguar që asnjëra palë nuk do të jetë e fituar në kuptimin, pavarësisht avantazheve në sinjale dhe mesazhe që kërkon të japë regjimi i Iranit, e Ayatollah, është që ka aftësi reaguese dhe ka të godasë edhe aty ku Izraeli ndihet më i fortë, në atë që quhet sistemi i mbrojtjes disa shtresore, kemi parasysh në atë Iron Dome, Slinger dhe Arrow, dhe të cilët dhe ka fushata e goditjeve dhe luftimeve ka tregu që edhe ky sistem është i cungueshëm në kuptimin po themi, e limiteve që ka, pavarësisht mbrojtjes absolute, sepse strategjia e re goditëse e Iranit është e tillë që duke aplikuar edhe zhvillimet teknologjike në këtë sistemin e vet goditës, ka arritur edhe të penetrojë dhe ta cënojë atë mitin e depërtueshmërisë të këtij sistemi. Në vetë ky konflikt tregon që sulmet nuk kanë të sosur, ato do vazhdojnë drejt përfundimit të arritjes së objektivave secilit nga palët, e qoftë Izraelit dhe SHBA-s, po ashtu edhe faktit edhe Irani, i cili po tregon forcë, po tregon aftësi reaguese dhe nuk i nënshtrohet këtyre sulmeve. Nga ana tjetër, zotëri Azi, mendoni se po shohim tashmë fillimin e një përballje të drejtpërdrejtë mes dy fuqive më të mëdha ushtarake të rajonit, pasi një raketë balistike iraniane ka kaluar të gjithë sistemin mbrojtës izraelit dhe ka goditur pra në juglindje të Tel Avivit dhe tensionet tashmë në Lindjen e Mesme duket se po arrin edhe në një nivel të ri alarmi? Absolutisht, të nderuar, se mund të thuhet që deri para pak kohë apo dhe më parë, sulmet dhe goditjet midis Iranit dhe Izraelit kanë qenë të indirekte përmes proxy-ve, ku Irani është goditur përmes proxy-ve të Izraeli është goditur përmes proxy-ve të Iranit, qoftë Hezbollahut apo në Gaza apo Huthit në Jemen, milicia shiite, dhe tashmë ka kaluar në një fazë të drejtpërdrejtë këtij konflikti, ndani sulmet dhe goditjet që jepen nga Izraeli dhe kundër goditjet dhe reagimi që vjen nga Irani, i cili për hir të vërtetës duke testuar në këtë, po themi, në këtë situatë konflikti dhe lufte ku testohen edhe zhvillimet teknologjike në fushën e armatimeve, Irani po teston edhe nivelin e ri të këtyre raketave balistike me rrezet mesme dhe të gjatë, ku efektet e cilës po ndjehen, sepse kanë penetruar dhe thy edhe sistemet e mbrojtjes kundërraketore, qoftë atë Arrow që janë me Iron Dome, që është i rrezet shkurtër, po ashtu edhe të Slinger dhe në Arrow, të cilët tregojnë në një farë mënyrë që ky sistem po thyet dhe falë strategjisë operacionale të goditjes bërë nga Irani, i cila po shumëfishon goditjet në mënyrë që të minimizojë edhe fuqinë reaguese të sistemit, i cili nga vetë natyra e tilla është që në një të njëjtën kohë s'mund t'i përballojë një valë të goditjesh të shumëfishta dhe kuptohet, me një probabilitet jo shumë të vogël arrin edhe të penetrojë. Dhe kjo ka qenë edhe ajo suksesi i sulmeve të Iranit në raport me atë të, po themi, sistemet mbrojtëse të raketore të Izraelit, por që në koha po e tregon që ky konflikt po futet në ekuacione të panjohura, kemi parasysh edhe zgjatjen e tij, por dhe faktin që nuk ka një strategji të qartë edhe dalëse, sepse po, objektivat tashmë po ndryshojnë në kuptimin ato të cilët ishin deklaruar më parë, po themi, u arritën, kemi parasysh asgjësimin e liderit, po edhe goditjet në infrastrukturën. po themi, kritike të Iranit për ta dobësuar atë, apo për me qëllimin që të arrihet një change regime, i cili koha tregoi që nuk po ndryshon dhe për t'i lënë kohë, me fjalë, edhe arritjes së objektiva të tjerë, dhe kjo do kuptohet edhe një strategji tjetër përpos asaj të cilët janë shpalosur, në kuptimin e goditjeve raketore, goditjeve dhe sulmeve ajrore, por edhe për të minimizuar dhe reagimet e sistemit të mbrojtës dhe goditjes të Iranit. Është qartë. Zoti Elezi, nga ana tjetër, mendoni se po ndryshon balanca ushtarake në Lindjen e Mesme, pasi kjo është pikëpyetja e madhe që ngrihet, mbasi fakti që një raketë arriti të debordojë sistemin e mbrojtjes ajrore? I nderuar, kur themi për balancë ushtarake, kemi thënë nga nënpeshorja e fuqisë në këtë konflikt. Për hir të vërtetës kemi një supremaci, nuk vihet në dyshim absolutisht supremacia amerikane, e cila është përfshi këtu në mbështetje të Iranit, po të arritjes objektivat që Shtëpia e Bardhë dhe presidentit Trump i ka thënë për ndryshimin e regjimit, largimin dhe sekuestrimin e këtij uraniumit, por nga ana tjetër edhe ato objektivat e tjerë të Izraelit për asgjësimin e leadershipit politik të Izraelit, të Iranit, por që don pavarësisht këtyre objektiva dhe kësaj force, që tregon një farë mënyrë avantazhin e Izraelit dhe të Amerikës, kemi edhe një reagim, kemi edhe një reagim të Iranit, i cili don ka testu sistemin e mbrojtjes, ka arrit të penetroj duke godit Tel Avivit dhe, po themi, qendrën kryesore vendimmarrëse politike, sociale dhe ekonomike të Izraelit, për të tregu që forca e saj ende është, dhe që ka një forcë dhe një fuqi të cilat pavarësisht avantazhit që ka Izraeli dhe SHBA-ja së bashku, kjo është në gjendje për të reagu dhe për të tregu që ende e ma këtë balancë, por që në terma afatgjatë është shumë vështirë për të thënë që kush do të jetë i mundri i madh apo fituesi kryesor i kësaj lufte, sepse lufta ka disa të papritur, të cilët një diçka e fjalë që në këtë zonë diçka e pakontrolluar që mund të vije sidomos në një gjendje në cilën ndodhet Irani, mund të bëjë hatan në kuptimin e asaj arsenalit të madh ushtarak që zotëron Irani, i cili mund keq përdoret nga forca dhe grupet të cilët janë jashtë kontrollit të sistemit, apo e cila mund të përshkallëzohet edhe duke ndikuar edhe në gjithë shtetet e rajonit, dhe si i tillë kjo tregon një farë mënyrë që kjo balanca e fuqisë apo balanca ushtarake nuk mund të jetë në mënyrë absolute në dorën të njëjtë palë, në rastin konkret SHBA-s dhe Izraelit, pa pas parasysh edhe fuqinë dhe ndikimin që ka në këtë konflikt Irani, forcën e saj, e cila edhe këto ditë konflikti, tash konflikti është në ditën e 10 pas vrasjes së Ayatollah Khomeinit, dhe forca reaguese e Iranit është dhe ajo është ndje jo vetëm në këto goditjet ndaj i Tel Avivit dhe qytetet e tjera të Izraelit, por edhe në vendet e tjera të Gjirit Persik, të cilët qoftë në Bahrain, qoftë në Katar, qoftë në Emirate, qoftë në Arabi Saudike, në Irak, por sikundër edhe në Oman që ishte danë një strategji e tillë për të tregu që Irani ka forcë për të ndikuar edhe në balancën e ushtarake të këtij konflikti. E qartë. Zoti Elezi, nga ana tjetër, mendoni se ky është i gjithë një test i ri i forcës së Iranit, po i shuaj, apo ndoshta paralajmërimi për një konflikt shumë më të madh? I nderuar, don fakti që Irani po reagon dhe po qëndron, tregon një farë mënyre është edhe test i forcës dhe qëndrueshmërisë të tij, i cili pas goditjes që mori në zemrën e vet sistemi me goditjen e kujt me asgjësimin e liderit kryesor të Ayatollahut, por edhe të gjithë qendrave të tjera vendimarrëse, institucione, qoftë Këshilli i Turqve apo Asambleja e Ekspertëve që ishte në strategjinë goditëse të Izraelit në bashkërendim me SHBA-n, apo infrastrukturës të Gardës Republikane, sikundër edhe gjithë infrastrukturës tjetër të energjetike, tregoi që Irani po reagon dhe ka një arsenal të madh sistemesh raketore, madje. Së fundi po i teston ato të cilët janë më të avancuara dhe falë këtij reagimi po themi që Irani po tregon forcën e vet që nuk po nënshtrohet dhe nuk mund t'i bindet një verdikti të imponuar në kushtet e një shteti sovran që është. Dhe këtu është në të drejtën e tij legjitime për të vendosur vetë mbi fatin e tij, por nga ana tjetër tregon një farë mënyre që ky konflikt është shumë vështirë për të dhënë një zgjidhje definitive thjesht dhe vetëm në situatën në cilën ndodhet pa u alternu edhe me skenar të tjerë në kuptimin e opsioneve që mund të jepen për zgjidhje definitive të tij, sepse edhe vetë SHBA-ja është një ngërç për hir të vërtetës, Shtëpia e Bardhë, për aq kohë sa që ato objektiva të synuara nuk u arritën dhe tenton të avancojë më tepër duke dhënë sinjale dhe mesazhe edhe frikësuese, por edhe duke tentuar që edhe duke hedhë në tezën e një, po themi, një penetrimi apo një sulmi toksor, si kundër edhe Izraeli nuk është i mjaftueshëm thjesht vetëm me asgjësimin e Ayatollahut, por që do që ky regjim të ndryshojë. Dhe koha e tregon që regjimi po mbijeton, regjimi ka aftësi reaguese dhe mbijetuese dhe është shumë e vështirë për të thënë që skenari i përfundimtar i luftës në tilla kushte do të jetë afatshkurtër, do të jetë afatshkurtër, pa ai do të zgjasë dhe do haj kohën e vet, sepse janë edhe faktorë të tjerë jashtë atyre të cilët janë përfshirë direkt, të cilët marrin vendime dhe qëndrojnë në hije në këtë situatë konflikti. Dhe si tillë, në analizë të gjithë këtyre elementëve, këtyre faktorëve, si kundër ajo që varet më së shumti është vetë Irani, aty do të përcaktoj fatin e tij se si do të jetë e ardhmja e këtij vendit, do të jetë edhe skenari i luftës apo i çdo gjëje që lidhet me këtë konflikt. Nuk do të jetë thjesht vetëm dorën e Amerikës dhe Izraelit. Zoti Elezi, nga ana tjetër kemi edhe paralajmërimin e Donald Trump, i cili nuk e përjashton përdorimin e forcave speciale për të sekuestruar uraniumin e pasuruar të Teheranit. Si e shihni, mendoni se do të ketë vërtet një operacion të drejtpërdrejtë ushtarak brenda Iranit? E nderuar, do në një farë mënyre, ky është operacion ushtarak toksor, në sensin e asaj, kur u pa që nuk funksionoi, po themi, nuk u arritën rezultatet e dëshiruara me atë që operacionin kirurgjikal që i bëri SHBA-ja me asgjësimin e liderit të Ayatollah Khomeinit, po edhe gjithë infrastrukturës dhe zinxhirit të komandës dhe të kontrollit, dobësimin e saj, tregon që ende këto arsenali i, po themi, i uraniumit administrohet nga Irani dhe si tillë për të arritur këtë objektiv final, po madje unë nuk do të besoja që ky është objektivi final, po është, po them, manteli me të cilët fshihet çdo qëllim apo objektivi i SHBA-s dhe Shtëpisë Bardhë në këtë lloj konflikti, sepse absolutisht askujt nuk mund t'i mohosh të drejtën e tij për të pasuru, për ta përdorur uraniumin apo ato që lidhen me prodhimin dhe përdorimin e tij për qëllime civile dhe për ta përdorur një kazus belli për një skenar lufte. Por besoj që skenari i ndërhyrjes toksore është i dështuar për hir të vërtetës, duke pas parasysh të thellësisë strategjike, karakteristikat e relievit të Iranit, një vend, po themi, me karakteristika malore në perëndim të saj që i favorizojnë në çdo lloj ndërhyrje, e cila ka edhe një shtrirje dhe thellësi strategjike të tilla se kërkon një korpus të madh operacional forcash toksore, po ashtu ajrore, detare, të cilat në kushtet e një shteti si Irani është shumë vështirë për ta pushtuar atë dhe do të kërkonte miliona, miliona ushtarë dhe forca dhe kuptohet edhe dëmi dhe kosto do ishte shumë e lartë dhe vjen balans kosto përfitim në çdo lloj skenari ndërhyrje, sidomos në këtë konflikt dhe në këtë fazë që është. Dhe mendoj që është një, po themi, në kuptimin e një mesazhi apo skenari deterrence që përdor për të alternu presionin diplomatik, atë politik ushtarak edhe me këto tezat e hedhur për një ndërhyrje ushtarake të kufizuara, që është i karakterit të ndërhyrjes kirurgjikale, po në funksion të një qëllimi që ka të bëjë me sekuestrimin e uraniumit. Po nuk besoj që do të arrihet dhe do të ketë sukses, sepse koha dhe historia e konflikteve kanë treguar, sidomos në eksperiencën e SHBA-s, se sa herë që ka pas skenar ndërhyrjesh toksore kanë qenë po themi, rezultatet kanë qenë kundërproduktive, kemi parasysh që janë përkthyer me një numër të madh të vrarësh, dëm ekonomik, po sikundër edhe bilancet kanë qenë jo favorizuese në sensin e analizës totale të tyre dhe gjeneralët e luftës tashmë ja kanë thënë qoftë. Trumpit, po janë shkruar në historinë e SHBA-s të gjithë këtyre konflikt, qoftë në Kore, qoftë në Vietnam, apo gjithandej që kanë ndodhur në Afganistan, në Irak, ndërhyrjet tokësore kanë qenë, po themi, siç e thash, kundërproduktive dhe nuk këshillohen, sidomos aq më tepër në një situatë si është gjendja në Irak, në Iran, e cila nuk e favorizon askënd, asnjë fuqi për një ndërhyrje, madje kjo do ishte kurthi më i madh që mund t'i bësh SHBA-s, po të penetronte me trupa ushtarake tokësore në Irak. Dhe për mendimin tim, në bindje personale, ky do ishte gabimi më i madh i presidencës Trump, do ishte fillimi i fundit të tij dhe karrierës politike, në sensin e asaj të cilët do të korrte, pavarësisht dëshirës të madhe, por që kjo në një farë mënyrë do ishte një dështim i SHBA-s, një dështim i SHBA-s dhe mendoj që nuk do të realizohet si skenar, pavarësisht testimit që bëhet edhe për të përcjellë mesazhe paniku, por edhe për të shtu dozën e presionit ndaj klasës politike, po gjithë institucioneve të Iranit sot atje. Zoti Elezi, sa i përket këtij konflikti, sa e rrezikshme është tashmë situata për tregjet globale dhe për furnizimin me energji? Absolutisht, e nderuar Dan, edhe thelbi i konfliktit, për hir të vërtetës, për te arsye që thuan, janë pikërisht të tregjet globale dhe kontrollin e këtyre tregje, për shkak të faktit që ça përfaqëson në këto tregje Irani, dhe është edhe kuptohet Irani në një pozicion gjeostrategjik për shkak të edhe gjeografisë së vet, dhe gjithë aty janë të burgosur të gjeografisë në kuptimin e asaj që, si thotë Tim Marshall, një gjeostrategjist i njohur, dhe çdo qëndrim dhe vendim që merret nga këto shtete janë të kushtëzuar pikërisht edhe nga pozicioni i saj gjeografik dhe atë që përfaqëson gjeografia dhe lidhur me të edhe politika si determinante e saj, ku asetet kryesore si është nafta dhe gazi i lëngshëm aty që dhe ku qarkullon rreth 20-30% e gjithë këtyre burimeve për këto tregje globale, kemi parasysh destinacionin fundor, qoftë në lindje, në Kinë, në Indi, në Japoni, në Kore, po sikundër edhe në tregjet e tjera europiane përmes ngushticës së Hormuzit dhe ngushticës Bab el-Mandeb, të cilat në një mënyrë kanë një kontroll relativ të Iranit, mes gardës republikane, po sikundër edhe Huthit në Jemen, dhe efektet e ndikimit të luftës kanë treguar tashmë se kemi një bllokim të këtij konflikti dhe një lëvrim i kontrolluar të gjithë cisternave dhe anijeve që ka shoqëruar edhe në një rritje çmimesh të naftës në tregjet globale, të rritjen e ka tregu këtë edhe indeksi i çmimeve në shumë bursa, qofshin ato aziatike, lindore, po ato edhe të evropiane, dhe kuptohet efektet janë të shumanshme, jo vetëm në rritjen e çmimit të naftës. Dhe kur flasim për çmimin e naftës, nafta është, po themi, elementi kryesor i gjithë kostës prodhimit, po i tregtimit të mallrave dhe produkteve, dhe në logjikën e kontabilitetit çmimi i një malli apo produkti, element thelbësor saj ka edhe çfarë ka edhe transportin, po ka edhe e të tjera nën produkte që i variojnë, që lidhen me naftën, dhe si i tillë në kushtet e rritjes çmimit të naftës, për shkak të edhe rritjes transportit, do të rëndonte indirekt edhe në rritjen e çmimit të mallrave dhe produkteve shoqëruese, po edhe gjithë zinxhirit furnizues që ndikon edhe në ekonomitë jo vetëm të çdo vendi që të importon, po edhe aty në kushtet e globalizmit të eksport-importit. Dhe si i tillë efektet do të jenë të mëdha dhe janë ndjerë si tilla. Një rritje e çmimit të naftës tashmë ka në nivelin 120 dollar për fuçi dhe në rast se do të kemi një përshkallëzim të konfliktit në nivel më të lartë, më të gjerë dhe përfshirjen më të përshkallëzimit të këtij konflikti në gjithë rajonin, kuptohet edhe ndikimi do të jetë më i lartë në çmime, rreth 145-150 dollar për fuçi, që afekton në farë mënyrë në rritjen e çmimit të mallrave dhe produkteve dhe gjithë zinxhirit furnizimit që varen nga këto eksporte dhe importe. E qartë. Mirë, zoti Elezi, për të mbyllur, ndërkaq mendoni se do të ketë një vazhdimësi të këtij konflikti apo kemi ende hapësirë, pra, që ky konflikt të zgjidhet në mënyrë diplomatike? E nderuar, kjo varet nga objektivat e palëve ndërluftuese. Në rastin konkret, çfarë synon SHBA-ja dhe Izraeli nga njëra anë dhe po ashtu edhe Irani, dhe kuptohet edhe përfshirja dhe aktorëve të tjerë të cilët kanë interesa. Drejtpërdrejt apo edhe indirekt në këtë konflikt apo me vendet të cilit lidhet ky konflikt me gjeografinë. Kemi parasysh këtu Rusinë, po edhe Kinën, po edhe vendet e tjera të rajonit, të cilët nuk do të dëshironin që ky konflikt të zgjasë, sepse çfarë zgjatja e këtij konflikti do të passjellë edhe një krizën e gjithanshme ekonomike, politike, po edhe sociale në gjithë vendet e rajonit. Kemi parasysh Lindjen e Mesme, po ashtu edhe Turqinë dhe përmes saj edhe në dyert e Evropës, për shkak të ndikimit që ka kriza e refugjatëve. Dhe mendoj që SHBA-ja do të parë një objektiv dhe qëllimi i strategjik i SHBA-së të konflikt të deklaruar tashmë përmes Shtëpisë së Bardhë dhe presidentit Trump, ku i cili në mënyrë kategorike urdhëron një ndryshim regjimi në kuptimin e emrimit, do të dëshiron ta shohë regjimin e Ayatollah, regjimin e Iranit si diçka që komandohet dhe merr miratimin e tij dan lideri i ri i sapo zgjedhur, i cili është pasardhës i regjimit, djali i Ayatollah Ali Khameneit, Mojtaba Khamenei, i cili po themi është vazhdues i vijës ashpër dhe tradicionale të regjimit, si për të treguar që Irani do të qëndrojë dhe nuk do t'i bindet të ushtrojë sovranitetin e tij në mbrojtje të integritetit territorial dhe të regjimit, forcës së regjimit, cili bazohet në ato shtyllat e saj, qoftë në gardën e vjetër republikane, të revolucionare, në asamblenë e të besuarve të vetë, Këshillin e Sigurimit, të gjithë shërbimin inteligjent saj, po sikundër do të synojë dhe të garantojë dhe kohezionin e brendshëm social atje, duke pas parasysh që përbërja më e madhe, po themi, etnike e Iranit, e cila është në gjithë identitetin kombëtar dhe bërthamën, janë persë, rreth 60%, sikundër dhe pjesa etnive ka nuancat, po themi, konformiste, pavarësisht pakënaqësive, duke qenë parasysh si janë persë në shumicën e tyre, pavarësisht dallimeve, sidomos nga kurdët apo azerët, të cilët kanë pakënaqësi dhe mund të shfrytëzohen si të tillë për qëllime instrumentalizimi. Në aspektin e interesave që ka e Izraeli, Izraeli është, kemi thënë, është një shtet sanguin, kuptimin e gjithmonë kërkon konflikt, një shtet i cili synon të asgjësojë konfliktin edhe aty ku e ndjen ai që e ka, si i tillë kjo ka qenë strategjia goditëse e Izraelit, i cila çfarë ka synu asgjësimin e gjithë sistemit komandës dhe të kontrollit të Izraelit, të Iranit. Kemi e nisi këtu tashmë me proxy-at e vet, duke gradualisht i asgjësoj dhe neutralizoj asaj për të ardhur te qëllimi final i asgjësimit të regjimit, të leadershipit të regjimit, me asgjësimin e Ayatollah Khomeinit, si kundër neutralizimit dhe dobësimin e gjithë këtij sistemi, duke godit Këshillin Presidencial, presidencën, gardën e revolucionare, po si kundër edhe duke tentu për të prish kohezionin e brendshëm përmes inkurajimit protestave dhe reagimit të brendshëm të saj. Por edhe mesazhi që ka dhënë vazhdimisht Izraeli, i koordinuar këtu dhe në bashkëpunim me ato ushtarake të SHBA-s, është asgjësimin të leadershipeve politike në kuptimin e goditjeve të gjithë atyre të cilët përbëjnë kërcënim për të, por edhe të cilët në një farë mënyre e garantojnë vazhdimësinë e pushtetit në Iran dhe si tilla i goditi asamblenë e besnikëve apo të besuarve, të cilët janë ato të cilët janë filtri i parë i përzgjedhjes së liderit Ayatollahut, liderit të ri, si kundër gardës revolucionare, Islamic Revolution Guardian Corps, IRFG në akronimin e vet, po si kundër ka dhënë mesazhe kërcënuese që do të asgjësoj çdo lider të ri, përfshirë edhe këtë pasardhësin, i cili e përbën kërcënim për regjimin e Izraelit. Kemi parasysh që agenda iraniane në raport me Izraelin ka qenë për hir të vërtetë një agent gjenocidale, në kuptimin e saj që ky regjim ka deklaruar shfarosjen nga hartat e Izraelit dhe si e tillë parë në këndvështrimin e Izraelit, ai shifet si kërcënimi kryesor dhe kjo vijë e ashpër e qëllimet e tyre ndaj Iranit do të vazhdojë alternuar këtë dhe me sulmet që do t'i bëj ushtarake Amerike në kuptimin e sulmeve ajrore, por edhe ato detare, dhe kuptohet alternuar kjo edhe me këto goditjet, po themi, ndaj zinxhirit komand kontrollit dhe leadershipeve politike. Kemi parasysh si Izraeli ka strategjinë e vet goditjen e individit dhe personit me qëllimin e asaj që përmes tij do bie, kur bie koka, do bie gjithë zinxhiri komand kontrollit, gjithë trupi. Por që në rastin e një shteti si Irani, po jo vetëm të Irani, në një konflikt të gjatë, koha ka treguar që natyra e këtyre shteteve. Kanë një lloj asimetrie në kuptimin e organizimit të brendshëm dhe aftësi reaguese dhe forca e tyre mbijetuese edhe e udhëheqjes dhe e komandës është deleguar në disa pasardhës edhe si i tillë ato kanë edhe një fuqi të tyre vendimmarrëse dhe operacionale edhe në kushtet e një autonomie po themi vendimmarrëse dhe në një farë mënyre kjo periudhë tranzitore e cila në vetvete shifej si një lloj vakumi pushteti për shkak të vrasjes së Ali Khameneit, tregoi në një farë mënyre që në Iran forca reaguese ekzistoi, ka fuqi, po themi dhe arsenal ushtarak dhe operacional në mënyrë që t'i përballë, po themi edhe këtyre goditjeve të ardhura nga qoftë nga SHBA dhe nga Izraeli.